Filo, filo, filozofa. Ah, mëngjesi i mirë shihet në shurdh të sabahit. Sa ma e kuqe, aq ma e keqe dita. Po be po. O, bajat, çka po be po? Edhe. E, shnosh be qamë të Qi, ja, në unë. He, E, tash jam full ready që kjo gotë është e jem, ja. Bile, bile, ta shfrytëzoj rastin, që unë qaq detajist i leshit, që të gotë të shikus të ndëruar e di që s'dokën, po njëna është e gjelbërt dhe njëna është e kaltërt. O, E ke cekë edhe qëto njerë. për një me, ha? Po, valla. Shumë po harroj, be, jo Po, harroj një me, po. Për një me, man. Me ko po veke që kjo, ha? Po. Më jo i selekton senet pa nevojë dhe me nevojë. Që ta tokët. Unë e senet me nevojë dhe pa nevojë. Po dhe që pa nevojë i A selekton. ti me nevojë kejta? Ti prefekt! Jo, ama është e vërtet që e maj men shumë. E, i maj do sene pa lidhje, kështu detaje pa lidhje në men. S'ko ka prishme. Bravo. Po s'prishë, be kjo mos pa e gore. Ja prishet. Po atë sa gatë ka. Po se ta se ka qinë e njëjtë, si kanë qitë asi mjete konservuese. Vjet mu pat prish, për që ata? I kanë qitë vini Nuk isha- brënd dhe konservon atë, çfarë thonë atë me tërshije që shtinë. Vesh një sekund. Po, që tem kum dash një me qel, bile mos kusha ka po valla javën e kaluar kum dash me qel që tem kur thash i kanë qit konservues, Po. mu kujtu vino brani edhe konservani. Ja futës se më duket se kanë shterë, na e kanë. Vino brana dhe konservan. A kanë shterë ata? 100% e di. Okej. A disa herë më kanë çu me ble. Tash ti, e që ky vino brani man, emni vino. Do me thonë, ka diçka të bëjë me verë, është pak alkohol. Po ja fqisëm turshia. Mm -hmm. Tash ti, a është haram i hongër turshijet me vino brana ju? Të kisha preferu, mos me thonë, asnjë mendim sa i përket kësaj teme, se a i ki pa një koment njoni që ka shkru. Për feja? Për që ata 100 herë këmë thonë, s'po folmi për politikë edhe për fej qa bojnë ana pe epizodës dytë politikë fejme. Ja, qëre, është thik me dy teha, man. Edhe knej e kuptoj. A do Edhe se të që shkruaj? edhe unë e, jam kundër m'ja fut seneve, atë që s'janë qështu. Okej. Ama me anën tjetër na jena qështu veç të bu muhabet, kështu pa dash me mësu kurkon diçka, na pse thojna qështu absolutisht e keni vërtetu edhe vetë sa herë po ja huqëm. Sikur për Kran Kosovën që tham Kiks, aja si shkon Kiks, po i shkon Kosova Today. Këtë tjetër emision. Ama na specialitet e kena m'ja huq komplet. Këtë gabim, atë një herë me një diçka, një përrasën e kallzum pa gabime. Kështu që më duket edhe emrin ja kom majt men zotri Valon Çehoja. Më duket. Për Valon e dita për mbiemrin s'më kujtohet sakt, ama Çehoja më duket. Çehajoviçi, okay. Dhe në ata Valla man, çure ai faj s'ka pasë. Mirë po, Ama nëse ke- për dikush qa e tha, çon, për 7 gra, po. Nëse dikush e çon çet podcastin, nuk për është mësu për fe, atëherë gabim. vje keq dosti. Na po mundohemi çit muhabetin që e bojna në për kafiqa, Në rrugë beton fara që po ngër fara që ja fusin, secili që aty ka pak Po. ja fusin, po mundohemi me pasqyru që to. Pa kur far, as nuk pihina, që tash normal që kur ta çoj që si llafe muj mjerë, para se me lçu që llaf muj me në internet edhe me këshyrë me Google-eratën edhe thash që GPT me vetën me ama se ka të efektin e njëjtë. Unë një herë kom një gru që ju ku një çift fetar, edhe tash ai burri ka vendosën me marrë një gru të dytë. Edhe e lëshojshin kështu nëpër se di e kon amerikan, a di që e kon, nëpër çfarë rrjete sociale edhe i lishin njerëz tjerë me marr pjesë në çat farë tripin që dëshë me bo. E tash në di që më kujtohet që që gruaja ka thonë që s'ka drejt me marr gruan e dytë pa pëlqimin tem. Që ajo më pat mbet në kry. Okej, po. Ai tha jo, ai tha 7 gra, nuk është e vërtet. Që thonë për 7 gra, se nuk tha ai, edhe tha që nuk janë ato parametrat na qysht. Tha janë do kushte kogja që duhet mi përmbush për me majt. Amo nuk, që më thonë? Po na vjen keq Valon, po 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 them nëse dikush e lëshon çet emision për me Edhe s'besoj që i ka pengu, po nashta veç ka dash me na me na me na kallzu çka. Faleminderit shumë. Edhe nuk jam kundër asaj. Se është edhe ai OG, OG. Kur t'ja fus, t'ja fus vëlla shkof. Atë OG është. OG. Edhe tema që ki thonë ti sa vjet do të mi pas, nëse ka kjo epizod tash e ha. Po, a mos e kishë shakon larg, a? 33 vjet. Si shakon. Çfarë numri, a? A? 33. Si shakon larg. Plot e shkruajtën. Po, edhe qërman, edhe tash të analizu episodin e kalum, ne ma kena thonë se ikmi fesë, ikmi politikës, po çfarë me bo që çdo temat janë të shqiptarët. Mm. Çdo temat i rrejmë shpesh. Jo, a din, a din çka më pengon mu vetja, po pengon që e po nxena në çaj, man, a din ti qysh po ja hupi këtë atë farë palidhi. Po, po. Shumë po jap zor diqysh, po. S'ki nevojë. Po, po, des, po, pse s'po më thu kur po foli, pse po më thu. Po, ne më tash ç'më thon tash ti zgjedho çfarë. Me vu më pason të kisha hongër apo dall. Zgjedho të nas. S'ki nevojë më nxej. Një ma qif në aje kalia. Edhe tjetra çka kesh të thon, puna e shitorës. Ajde. Se tash e, kum hi e kum këshyr, qa u kom puna. Që bile tash apet s'më kujtoj ka. Se s'di ku tash. jo, jo, po. Ke puna që më ka zonë, më ka një baba jem të u fol me një fëmijë të kujshive, të më kallëzu ai çka është mu qi. Edhe që, Baba. Po, baba edhe të ngër Ka, po. ka, ka një baba që ka është mu qi, baba. Ka tu një mu qi Po. baba. Mu qi, po. Po, nëse. E, shumë aseni fort që kjo, ha. A qif ma qiteva. Po, Mu qi baba. Mu qi baba me katër motra medicinale. Ai vlla Mu shko. qi baba. Larg, larg. Livadhe, larg kohës me vetë, po. kodra. Ku. Para sa e moqme, në kamerë vret sa e moqme, edhe musteqet e vjetra i ka, man. Asi Me sho. me duhan. Ma legal me sho se që aty kur s'kum po. Hajde bashku legal ka sho. A sa sa thu? Edhe çka s'tha? Mu qi baba me shtylla Me elektrike. pula, me me lop, me thashëm po Shtylla me elektrike. Mu qi baba me katër shtylla elektrike. Që me pas po burim paculli në burg e kishti. E, ka dajtë, sa vetë hinë në fillit. I po munona sot fort mu koncentru. Ta maj fletoren gatma, se po gugjavna pe ka. Më dash pe ka një farë atë. Pe ka një farë lezeti. Që më ka një qysh, qysh të më kallëzu ai fëmija i kujshive, të më kallëzu çka është mu qi. Më ka një, tani më ka thonë në buk, të ngër buk para kete, Po, po, çka po. kallëzon atë çka të kallëzoi ai djali, unë veç mbeta si mot. Që aty tani, se unë e kesh të thonë që s'kum kuptu çaq, nuk kum ditë, mm Mhm. Ka shqipja s'm kon hala mire, nuk e kum ditë qysh e tek. E rasti i shitorës, man. Kur kum shku në shitore, e, ai djali aty si si mahallë, si shok aty edhe më ka thënë, "A be Astrit be." E be. O be, a ki po man që janë të qëtë që ku Që, o, Po fol, o vlla. që dem pik, Fol, o, man, që fol. dem O, atë tu ja nis me kallzu, ja nis njerë me kesh. O se di ko, ko o fol be se si bi dorë prapshe. Ah, tha me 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 bo, me, me di që më ka bo vaki porzit. Erdh një gru tha, a keni a keni holloshka? Kokoshka? Jo, ja shiva rob. Ajo gruja ka thonë a keni kokoshka. A din që janë kokoshkat? Pula më duket man. Pula? Po, Okej. kokoshka më duket i thonë sërbisht pula. Ajo grua din, ma e moshme pak si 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 e vjetër, si plaka, din ka je, o ti gjë, a keni kokoshka, din. A ki holloshka, ja holloshka s'kena. Ç'të di çka u kon man, a din. Se shumë keq e peqeni ti mos me di as shumë kon. Ama me çto dy fjalë. Po s'ka lidhje kjo. Unë çfarë thot tu kesh tu menu që ha, ha shumë e fort. Kum shumë shpi man. Musafir jabanxhi. Edhe kum kallzu çet rast. Edhe ash, a di çfarë më kallzoi në shitore. E, o edhe i shkon një gru, tha, edhe ja nisa si ai me belpu. O, o, a se dini be, o, kur mu quna ata, o, fol mo! Nuk ka me po të rremi? Edhe kum kallzu, man, çfarë të këshër me baba jem. A di be që ke, ke tu më shky, që të në vem me me sy, ke tu më shky. E ki killov atmosferën që të kete, ki ki Holloshka, çfarë, çfarë fjali, holloshka. E mu musafir jabanxhi. Po, holloshka, çfarë fjali. Pse s'ka ndaj fjalë matë? Holloshka. Që e kishe lonë ti emrin Holloshka? Pamuk. Këtë ne pamuk kam P, përdorur. P, man, shkurtesa. Pamuk për pill. Shkoblimi do Pepeja. Pamuk për pill. Pepe. P P P P P Pamuk për pill. P P P. Jo, në për shkurtesa, këtu ndërlidhëset hekën, man. Apo? Po. Ah, mirë. E, qështu. E, unë më duket... Po. Vazhdojmë. Si je? Mirë, ti ti boj? Mirë jo. Për me? Po, ti. Mirë. Ti si je? A, dhe një sen do shta. Po. Që ma prishe ti me atë telefon, fillim. Pse be? Fillim do shta me hi me një farë dropi. Hajt, ama ma një kësi... Tap, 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 kështu regi. Ndesh me dur, ndesh me... Na shkoj gushti, er shtatori. Ti aeroplanit, unë traktorit. Unë katun ti në Gjermani. Kari s'dikujt i ka hi. E desha me që e din, i Dhe këta qarti. ishin, dhe këta ishin bendi The Bloody Foreigners. Bravo. Ti në fakt ma ki kallzu këto para hy hy, ama që e man men teksin, si kësha bo men. Ndeti. Po që s'ma thënë fort? Po, ja, be man. që Fillimi kjo- s'ma thënë qaq. Që kjo Po jo se edhe- qaq i fort është fundi, që s'ma thënë fillimi. Ja kisha preferu se cilit me ime ngu qëto The Bloody Foreigners Me në njohë, deti. The Bloody Foreigners. Ama Far që kjo nuk është spoti më e ko mira. ma thënë. Nuk është që kjo më e Tu pi mira. 57 qa. Ajo është Fole qesh, fole qesh moj katunare. Ko. Që kjo u konë kryevepër. Kejde pas në ru. Fole qesh moj katunare. Katunare. Rokën pri, rokën pri, shkojmë në are, rokën pri, rokën pri, shkojmë në are. I qarti. Kejde pas në ru Që kjo është, që kjo, jo, jo, kjo është, e ka në playlist të Legends. Shumë, Kja, këta që kjo katornaro është. edhe këta ekstrem janë fort. shumë bendi fort, edhe më duket këtë kanë doktoraturë të krymë për qatë nuk Po janë kështu. thua. Po po janë kështu, janë intelektual janë ata. Ama me tekste janë këtë për tokë. Intelektual me pi 57 që mos ma i gane. Po, are be man. Pse jo? Po dhe pse jo, s'di pse, s'di pse njerëz më i klasifikojnë njerëz çfarë cigare pin. Që për shembull në shkollë të mesme kur jam kon, në Moskov që gabim çatëre patën hin trek Chesterfield atë. Çfarë man? Cigare Chesterfield. Chesterfield. Këtë me ma thëshin, a krej shokët din, e nanën as po ki pare mi blet hajrit a. O mut, po çka ka këtu të hajrit? Pije Marlboro, po të dyjat po ta qinonën tash. E Çka di ka? më shumë mirë që të 57 çat, që po thu ti, A pelim jam kon. jam më pishin. Ti Sidomos do se e të kam kaltër të 57 e kaltër më pike. A jo kush, unë se kom ditë masi e marrë për Gjermanisë, vitin e dytë, vitin e tretë, unë tash se kom ditë cilo është për për Marlboro ose Lucky që janë kom pak më të e pa ta blini si 57 që. Ata ishin kon low budget cigare. O tu mos e ditë man, ato qitë kur ja kum qitë me njërin një herë. Ata aja si shkreli man, atë shkreli, bash shkrel. Të më thonë, ecë mëre 57 që pjeni Marlboro. Oh. Ma dhe jo tripi pak se të hap. Nëjse po nuk më qojnë peshë të sene këtu për mu janë. A, Ti një sot asgjë. Ti sot milionere aj? Që se shkreli, halo. Ama me Marlboro, a? Ej, do në me ta kallë për me një rast që unë kam më ndosë që t'javë. Hajde. Ehm, e kam që aty ka, ku jetoj në qatë farë, qatë farë katunin që atje, një dëm pleqve, man. Aja dëm pleqve thirrët Heimathafen. Me përkthy bjen këtu banijet ku zbrazin, që thonë, man. Ku? Nuk e di që thonë. Ke porta. Ke porta? Te porta i thonë. no. Te porta, bravo. Ke. Por, Ke porta. te porta. Por ke? Edhe tash ti, aty te porta e kanë qitën Ka ta se emni se spjegoj, porta e... anijeve. Jo. Ata po ta jep edhe një herë, edhe një mundësi. Këtë një gjë. Porta e shtëpisë. Bravo. Jo e shtëpisë, po e e Porta e shtëpisë. Edhe man, Se na korrigjojnë këta te gjermanë që po porta na e ngojnë. shtëpisë, o, është një farë marinori, kukull, man e, pa, e ka një Porta e po- vendlindjes, man. Po, porta, bravo, porta e vendlinjes. Bravo, që të më pëlqen. Te porta e vendlinjes, ai domi pleqve, është e kanë qitë aty me përshtatën pak si temës, një farë marinari aty, me cigare në gojë qështu, asi kaput ma, marinarëve. Edhe rrin qështu edhe duket një me pi përmos, tash mos me këshyr dy herë mirë, duket si për një me më konë qajo. Pse çka është? Kukull. E kukull, veç e kanë qitë atë për. Tash ti, unë kur e parkova kerrin aty man, pe shof një plak i shkon të bu llaf me gjeste, me fjalë, me o visa bërtit ke pe kallzoj ke muhabet tron. Këshyra në shikim të parë mu dokën dy vetë ken të bu llaf. Kur po këshyr për zot man, i shkon çaj plak të bu llaf me çat kukull man. Me marinarin, a? Po me marinarin shkon të bu llaf. Tash ti, unë tamam zhdrypa pe kerr dhe pash që unë pa ai mue edhe dyqysh mu nuk mu dok që unë ta keq. Unë ai keq faktikisht. Që e po ti? Po, e tash Tu fol me kukull. Po, e tash më me dhi tripin atina, unë tu kalu pe aty aty, po e bëj, a lodhë të burra. Shikon të bu llaf, po kështu, tha qysh me burra, tha, a si të e po tha që kukull është. O man, ata fal motra medicinale aty t'ja kanë razë me kesh ato aja në Ballkan diqysh u nishin ja kanë razë me kesh ata, edhe mas e kryti me mue, vish kur ja kanë nis me bo llaf alo me kukull. Të boni ti budall. Po, man, tash ti, tu i në halucave, këne thësha, mos ka menu be ky, ky po malu më bolën, a? Ta pas ka lujt shokë se s'pe di unë që është kjo kukull. Po ku më rrshit, man, qa me bua? Vëdim, kështë thësha nasha, qashtu ka dosh ma spjegua. Me mua i gare gjithë me, Me mua e gjetur, pe di që më bo dalla, mo qa me bua tash Ti pse më bua? Ti pse më Unë ka deklasu, man. Bash unë ka deklasue. Mu kesh, apo këne të qysh edhe mu dhem, dhe thash atin, të këshy me bo mirë, qëre, Interesant do ma në pleqnia, pa sharot. Shumë, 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 si, nuk e di pse shumë i tut në pleqnis. Po, është për më tut, man. Është një sen që për më Tash ke momenti kur ti dush me thonë, man, jo beso është pjesë e jetës. Jo, jo, tutu. Qysh be tutu mos baj gare, Jo, tutu, tu dush me thonë kurajo njerit. Pse më kurajo Na do të minimu një tjetër, jo. Valla, man, kur të vjen ka fundi... Ah, Atë që më ka shku menja mu, man. Mu bo pis. Jo, ama mu bo pis në një niveli tjetër. Me lujt dementin. Po? Po si plakun me bo. Po dhe? Po dhe? A i ke po man, shumë sene bojnë pleq edhe i shit, edhe i shitën man. Ma, e lëshon rrafsh me kejt Po, po, botën more. lumë koqe. Ata menojnë që hajtë gjëna ta lëshojnë rrugën tani. Tu i thonë, tu i thonë grues. Spot një. Kush jeti? Mos më prek. Tu e pruni grush tjetër në shtëpi. A si ti a? Në një kështë në hongsh. Një modeli të e pru të pufit, a si romun ka të fleqta. Po, së bulgar ka. Po të se s'palit man, se hajtë të hajtë se s'po den. Gjenabe, shumë man. Shumë më dhimë më pleqt. O qëta i tut në man. Mo, çka është mas shumë ti, mo, a, i tut të qërë man, që ke puna demente. Edhe pse në fakt, s'pe di që i të dosh me thonë, ama më doket mirë e ki. S'e di që dosh me thonë, ama nashta, nashta nuk, është më doket ma, ma keq për bashkëfamiljarët, se sa për to vetë. Që o po, dement. Po, mëre, familjarët e i ke ma shumë se ti. Se ti s'po di që i të po. Po s'po di që i të bo, ma, po atu për edhe dashnia, Po, kejtë senet i harro, man. Ama ti njeri man, që me thonë, shtyhet të qysh furnizohet me jetë dhe me fuqi këpi dashnisë. A ke pas njerë pu me njerëz dement? Jo. Eh, unë kom pas rast një me njerëz dement. Që man, a di që thojnë, mos puno shumë, knaqë ma mirë një jetë, se s'kur gjë s'merr me veti. Kjo teoria që e marrë. Po. Është teori e saktë, se ti një me më varë kur gjë s'merr me veti. Ti punon si gjoja më kej qatë pasuni, apet çto ke me lonën. Sent, leshit nuk merr me veti. Do me thonë, e vazhdon atë teorinë që më mirë knaqë një jetë, edhe bile kisha kallzon. Mm -hmm. Tash pa menoj ma me trokën me 60 vjet demencë. Qa po të vinë? Tash ti atë qatë knaqësinë që e ke pasën. Hajde, s'ke investu në material, nuk e ko materialist, po e ko një njerë që i dash me knaqën, që dash me ecë, me udhtue. Po kur je dement, më edhe qato i harron. Do me thonë edhe qato janë konë për lesh babo, për kur që ke bërë. Po, ama tash ti, ku a zgjidhja? A me thonë tash ti, po jetoj be tash s'po ma leshi. Që nuk e dimi që kena me përfundue. Po dhe? Se me ditën, në vend e lëna punën. Ti një ditë, çka është, çka është arsyeja e jetës, çfarë qëllimi një jetë kena? Njeri, çfarë qëllimi ka? Shumimi. Po, unë e kom thonë shumimi. Anë, unë e thashtë. Intermoralit. Ama, qëre nëse ja nisëm, s'pe di be, ja ma, kur ta këshysh apet në fund fundi për me, se cili don me dit, është i, Qëllim e ka me dit ku a qëllimi i jetës. Tash ti për ty ndoshta ti je ndaj farë hajde po them ndaj farë soc, sociologu, a filozofi, a dhe kështu me doktorature, ku pe di unë. Edhe ti thu që kjo është a, e, qëllimi i jetës, i njën ato, tak, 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 tak. Tash ti unë e them, jo, unë e kom lexu shumë libra, unë e menoj që kjo që po them unë, është e vërteta. Qëllimi i jetës, atë? Kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta. Ama tash ti ti me ti ki titull, ti je doktor, po, ti je u myt krejt me argumente. Jo me argumente, po të besojnë ty më shumë se je doktor. A është tash ti a është e vërtetë që kjo e vërteta jote? Nuk do të thonë që është e vërteta jam e vërtet, po është e vërteta jam në atë aspektin që unë e kom perceptu që është e vërtet. Po dhe a apet se në din është që kjo e vërteta. Po jo, po man. A shumë loj interesant, man. A din ti, kej, a din mujnë dy role me pas të cilat të vetën, ama ku mujna me ditë se a është e vërteta e vërteta? Cila e vërteta është e vërteta? Para 2-3 ditë e kom pas me një koleg të punës që është arab, është asi që thojna asi kushërini fetar. Nuk është vlla fetar, po kushëri i lartë, edhe kështu. Edhe ish këtu Jabanxhi. Po jabanxhi, ish këtu bu llaf me një ateist. Ai ateist i përlum kështu. Edhe hini pak muhabetit fell ai, edhe këta ateista më ndosh me ditën që nëse dikush u kon fetar, ose ka pas familjen fetar dhe u dal pi fesë dhe u bë ateist, ai është i lexueshëm se do të thonë u përgatitë me edhe i ka ardhur arsye të veta pse u largu pi fesë. S'do me thonë. S'do me thonë që di me ta spjegu mirë, po do me thonë. Po veç s'po di. Ai apo ta palon. A dhe mos më koni përgatit. Ama jo se cili ateist. Jo se cili ateist. Po çaj për shembull, ama shumicën që e kom taku një më janë përgatit. Kështu edhe ta palojnë me ato afar arsyetimet e veta nëse ti nuk je përgatit për to. Po. Edhe tash në më një dy vende ja paloj. Tani tha ai, po tha unë jam fetar, tha mu më do thash, po a beson për më fe tha po. Thash ai fal xhemat? Tha jo. Xhemat për pesë vakte s'ka Jo, veç xhemat në vetë tha. Jo, çtu si bëj. Po thash pesë vakte je, tha jo. Po çka bën thash ti nëse je fetar? Po tha unë besoj, po thash ti çish po beson thash është si 50-50 çu të besu ti. Tha jo, tha unë besoj full, thash. Po ti nëse beson full, thash nëse je çasi fetari, fetari, fetarist i fort. Thash ti din çfarë pasoje ke me pas nëse vazhdon që të jetë kështu. Po normal po. A mu thash po shpreson që s'është ashtu? Po jo, po thash çërman. Nëse kënina shitësh, që kjo është problemi të thash të shumë musliman, çto, sidomos në perëndim që e kena. Kështu thash ti e kije ta kalon baba ty fejen. Babës vet, babës tënd ja kalon baba vet. Mm -hmm. Do të thonë ti me letra je musliman, ama me bindjes nuk je musliman. Të më thonë, kënina tash ti shitësh aty jo, ne këne, ama lifestyle i këtë të shka e bërë. E normal që ai nuk merr seriozisht ty. Tash ti nëse je fetar, edhe je tu e ditën që ka me ndodhën, me që ti je që tu e bue, o ma ti pesë vakte kemi bue. Edhe xhumon kemi falë, edhe në haç kemi shku, këtë kemi bue. Se tu këtu që ka me ndodhën në jetën tjetër. Tash çfarë është? Je i bindshëm që Je i bindshëm që aty, aty që po bënon, jo musliman, se jam tu e bue, e inshallah është 50-50, edhe na inshallah s'është ashtu bëman, edhe na i menon ashtu. I kena pas gabim. E qështu, ja palon që tim, që të me qiftit që tina. E dikush që është i pregadit, dikush që ma ka, ai nuk fol, po e jeton që atë jetën e musliman, atë, ma thonë, s'ki që thu atina, man. Hmm. Po menoj unë. Se hina pet kafeja. Po. E, s'deshta më hi fort knej. E, po du me të kallzu, mu që më ka ndodhë. Që di javë. E po, taman, mu desh mi boj do sene, e mora një kombi me qira. Edhe për mas, a i ki po kombit që kanë ato far, si shkallë të ekrit. E din për mas. A, për me hypën to. Për me hypën to, po. Edhe unë, që aty kalojshin do fëmijë, më ndoket shkolla ish pas jolla, njëke, më fal, shkolla ngat po. Ama veç një, sa me thonë, valla, i pat një 2-13 vjet. Qështu disha. Edhe unë kur i kum hyp kerrit, ai zakonisht kamerën e kanë, a din se s'ki gjëm për mas, s'ki pasy, pse një me man qëta pasyret, pse e kombat që janë mshel për mas, Kam pasqyre për para. s'kan pasqyre për para. S'kan a kanë? Jo, s'kan. Jo, kanë do. Ku pasqyre man, apo do me këshyr? Po, amo kanë pas, për ma, se se kanë hekër. Po qa po do me po me atë pasqyre? A po kupton çfarë po them? Po të kup- Që e kanë mshel këtu. Po pe di jo ma, gjom. po të kuptoj, amo e kanë do. Po jo pse s'mund me Do po. me manë që jo. E di, do e, e di që edhe unë shumë pa ta marrje me qëra ka pasën. E ku çka më të kallzuar? Ku gjë, që leshe, vëlla, veç. Veç me këshyr vetën. Amo nejse më foli para 7 vjet vetëm. tash. E, tash ti, ky kishke kamerë për mas. Mm -hmm. Adin edhe të aktivizume non, non stop. Jo veç kur ta shtesh në rikvers, mm -hmm. po është si ta kallshkerën është kamera e aktivizume, si lloj pasqyre. Edhe kur u nisa, më kish kap një fëmijë man. Që i 2-13 vjeçari, kish hyp në çfarë shkallën, për mas në kombi. Unë u nisa. Ai tër typi për mas. Unë në kamerë shifsha. Kik! Po edhe unë hala, kik, Ai tap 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 i bu një hapa. Bile bile në kamerën e pash që hypi u kap aty edhe më ke foto me bu. Edhe më, më hypi një farë, një farë, një farë nervoze, man, adin. Unë ala, ai u munu me, me hyp me në rend trotuar, adin, edhe më bu kështu kur Jo. Po, ja më qelë derën, rap. Thash, që i të bo? Thash, as po gje marra. Çka, çka nëse, çka nëse kish ndodhur diçka? Mush me ditë kush i shkon fajtor. Unë aty fort i musht kesh. Veç më këshyri, am, më falë, edhe, edhe heci. Më shira derën. Që të ke thonë? Dhe u nisa me ke. Edhe mas një dy minuta, thash. Hej mutin e nonës. Vetës i thash. Mare, mare, killç, mare. Dhe i gjetë se sene. Vet ke po, e? Ju në gjithë që kultivatora për ma. Po, edhe dhe isha, a veç ma të projnë që ta të mëllajt. A një Ishe- bicikël me Pasha rob, ma, a, a besot që mu hedh, mi a fut rikverc. Edhe minala dina mi thonën e, më falë be gjise. E pse Shumë më po, pse më plaku po që kallzu. dorën, A? kur s'shef kur gjë për mas? Gjysh? Pse po në dorën kur s'shef kur gjë për mas? Po që, që ashtu është. Të ja tani marokja, se po sh... Je, je, po, je. I koncentrum po kallzohesh. Ku, ku, ku motrën e qika Ti ti tash më ankohesh për pasqyra ke që ka dora. Oh, ama thash, kesh, Okej, s'ja okej, futa. Ma dhe mu edhe ke mu kthy edhe mi thonë Adina, e, a di çka? Më fal bese shumë Ama motu që kjo po kallzova. vike me mosh. Po që tu dashna me kallzu se po çata e shkrujta, fillim që thash e, po harroj, po plakna, çto pianiksin shejat e para. Që aty e vrejta, aty bash mu hedh kemi mi mshu grosht vetit. Ama- Qa kisha mujt me bo, i shkom ja pas fut frena full, kështu aty që Me ta me vrapa, po, pështetën. edhe me kesh me to. Ama jo mu nalë aty si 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 plak i mutit, veç gaxharrema qa, qa se pa ta ndodhë me Ama një. man, a- Edhe mi thonë, si a pasojë den më në çka?" ti që kish mujt me ndodhë. Pa ec be. Si pasojë çka është kjo? E pasojë e tutës pak man. Unë në qatë rast për në me u tuta, Po ti se e njeh rrezikin. e njef, e njof rrezikin, po. Ma mirë se ai. E vërtet. Ai nuk e çat mosh nuk mund me ditën çka po mund me ndodh ose thue, ha be qenë ose s'ndodh. Shumë e vërtet, po edhe veni ku kesh man, s'mujti me ndodh kur gjë. Po, ama tham, ti shkolla tutesh që asaj ngat, përgjithësie që e ki, ti se po, ti si shofer e de, hantën. Po, po, de. Ti boll shpjegoje që mund gjithë që tu përmas, po me një farë moshe mundosh këta trit mi rujtën edhe s'tani s'di mi zgjedh fjalët. A di çysh? Viola dita si plak i Si- si mutit, presnjak, bash si ata si, si pleq që presnjak, s'lojnë me pasha zotin. Bile bile, Me ai bicikl djali, kultivatora unë gjithë që minonja çifsha e marr rrezik çka se s'me s'ke kena bëçu. bo, be mos bëj go. Aty më hinë në rrota që janë çaq mo. Çka s'kena bo në në për në për për borë, si bike borë na u kapshën për kerre. Sa njeri i ka thuj humt man. Ai pak ka kuqit na tër leshin apo. Bile adin bash thësha pa no ky mu mu, mu pas gjujt. O o o O bajat. o ogji, që co. O Ai mos bajat. ta leshi, se s'u bo kur gjë. Ai ty pikerët, që jenë onë. Vëlloj, shumë erdhi nati pe vetës, ha? Edhe, Mirë që je je edhe e pranon fajin. po shpejt ma kape ma, se shumë të qysh, se ai më në ren kërkoj falje. Unë e qysh kesh ndërvon, ai më tha, "M- më fal. Unë shumë i bindshëm ke që më fal nuk e menova, edhe edhe me, me demek që ti mirë e ki, unë po të them fal, Ana, hajde. edhe po O, e heci, po. ke- Ama ma mshili gojën, sigur ai që më nervozu për kern parking që ka thonë, më fal, ha, po do një birë. Po vi vi Po. spat kë. Po jo, ky s'pat birë, valla. Mos ta një soka, po të. Po ma kish thonë atë farë boksin ku e mojnë bukën. Ja si A, pa, bravo me moll gjelbër. Kic pak. Që të e vrejta është, e mare, mare, killç, mare. Po, ma, ma mshili gojën, edhe tani adin, kur më thanë fal, vish me tha, mm. Mm. Adin, me hesa, Me, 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 me. kur ma roki. A ki bobe nona. Killçi, po, po, do të Se i nisa- thellit. A, ki- a ki bob? Kon e ki bob? O ma kjo Qa të është punon baba? As po të vjen marrë. Levis. Vish pak, a, a, se më ronë men që thashë ty ti. Se, amo veç pak këtu më lidh me çtë. Hajde. Na man e kena për të mirën e tyre edhe ai ke pa edhe produktet man që i qesin, këshyr mi rujt fëmijët për qatënve domeve. Tash ai ke pa ma si të mos të farë domesdosa e këto, që e ka qita si sigurit fëmijëve, që mos më mujt me qel fëmija. Po. Ose asi, asi shkrepza që s'di me kall fëmija. Tash është pyetja man. Kur atë vet atë shku gjona më për se sene man. A jo për për fëmijë man. A unë s'di me qel. Që do këtë vetja si po do. Çka, çka po me no? S'po qelet me në që. E gvintat e nonës. Ajo me që me trusën, edhe ai për fëmijë, nuk nuk ja rrok, a pas mos ma rrok man, e ja nisi më njerëzën, e ja nisi më kugjavën që se sene. A shko me ule me një qashë. Po po, tani ja nisi më koncentru. Tani E be, është goja. no, Ato e qitë ka drita, për me këshy, ku jem me ato farë? Është atë se i këse. A, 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 a është atë të që është e avishën jam budal, s'po di këtu sene mi bo. Jo, në qëtë rast jo, ama në do raste tjera, man, ka njerë, a di be çfarë logjike e thjesht, man, s'ma kap. E kam një shembull perfekt. Ti, a, a e kena përmend që njerë? S'pe di. Kur e pata ble atë golfin, që pata thonë me tetë rrota, ti jo, be. Kur shku me morëm, Ja, se ke përmen, man, ama se kum përmend, ha? Katastrofë, mosh. Anes, më ka do, o, bo do, o, bo do, që ke thonë që atë. Kena mo kesh, kena mo kena, di ka një kursa rrobi, man, e vdin. Që, shikus të nderuar, pata pas me shku një, o, një, një Super Golf 4 1.9 TDI komplet silver o kon, me branik, me kejt, gjenerata e fundit. Loqbe o kon, man. Vëlla, Dy kesh. dërsh, edhe si dreq ka ngrej. Si ti besi fort. Edhe kur e mora, pi kallzoj këtina, thash, ej, thash, shumë edhe çmimi i mirë, edhe kerri i mirë, adin, një me, s'di, 180.000 ka po, jo mora farti, 320.000 ka pas. Kalu me të ka pas, man. 320.000 ka pas, po si, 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 si sati Zvicrës punoj ke. Mhm. Edhe thash aty çmimi i mirë, kështu motori i mirë, ke në rregull, thash edhe plus me me 8 pa rrota. A ky jo, be, a fort, edhe kur shku me marr, edhe edhe ky me veti, edhe në kerr i kisha për mas, do më thonë, GP 4 rrota. Edhe ky po thot nga mimi, tha, kube, kube thja, tha me 8, ky veç 4 i pas ka GP. Pra dhe një 4 i ka që i vinë me ecë. Apo jo, se rrët shikimin tënd, se në aty e kështu i kjerë keq kështu. E ku i ka bërë ato, veç veç katër i ka bërë mas të me një të kështu. A, a e ka për një me. A ti që ma kujtove me që të kry? E kur e vërtetove, që hiç jam të thonë qera dhe shumë për një me ko, qysh be t'japësh e që ko. E ti- Mu kesh ke se një parë rrota i ka, pa më parasysh cila gjë, një parë i ka. Po pse mi pas edhe të tjera? O man, veç ja kom fu hiç, edhe në logjika që aty për tokë ka ro, edhe kështu bash, edhe shpesh ja futi qështu, a. Qëto që e lakove kry qështu, më kujtu një humor i stupca, man, që është Osmani është një farë kulleri, e njofton një, një katunark. Edhe merr vesh e, baba, baba është Vedati, e djali i trent është Misini. Edhe e së rre rahat. Po, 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 që të ka bu mua tra, po të me thonë, edhe thani, këta japin zor me do, mu taku me to, edhe kur takohet kjo qika me, me Osmanin në Livadhe, e thot, hajde po shkojna, hajde thot, shkoj, shkojna që knej. Që mos po kon aty vorri i, i babgjyshit kësaj qikës. Edhe thot, hajde do të me shku, do të me shku te vorri. Pse? Po, tha, pi babgjyshit do të me marr këtë farë, që me thonë, këtë farë pojen. Po ku babgjyshi? Po babgjyshi u dek. E po çka me shku? Tha qere, man, e man. Edhe në këshy, në këshy li vodhët. Po ku babgjyshi? Babgjyshi u dek. E po çka me shku? Kjo saj s'përgjigjet më. Ah. Qa ke të thonë ti? A, jo, unë e kesh të thonë. E, qëto që po, e, që s'ta rrok logjika. Ja, s'kam shembull që tash, po ka njerë be man, Jo, të hup, ketë man, edhe më shukët shpesh kjo, edhe nuk hiq kërka me logjikë si jam tani. Veç ja fos ato që që menoj. po po dhe që... Që me thonë, që dhe që kjo gotë është e shprast, që aty më konë një shishe me ujë, man. Nuk shkoj me marrë, për shembull, shishën, edhe me mush që to, Po gotën shkon e çon atje. po nejse në fakt, Njëjtë pi beka, ama do që si shembull i marr din që e bën një rrugë ekstra ma shumë, veç pse s'ta kap, që mundesh me shkurtu, a din. A po kupton? Po. Shumë kom që si sene kur e Sigur më shku më pshur, po me marrë vecin, të të me së shku. Po ju, në një rrugë ekstra. Po s'po kom shembull, me çto shpesh ndodhi, man. Bash logjika të thjeshta që si Po, është, është, e pranoj, qa me po, tash, nuk, Edhe por di që e shkrujta që thash, që tham për atë djalin, për qatë 12 vjeçarin, që a e din sa e kena nis, po? Po. E, që thash, ai në parkim ma ka dhonë një birë. Ti që tho ky, Një sot. atë dhana i se në i sok, tani që thash, do buk, në të të varë buk të plastikës që i kanë. Pse man që jo nuk funksionon be në Kosovë, po kthehemi apet te tema që e kena një farë, E kena një farë kanuni, mana. E kena. Tash qysh për me buk për shtëpisë, të ku me ble hamburgerat, Po. po çka po çka i kanë çilat hamburgerat rreth shkollës aty? Shumë, a di, për që tha, e kena një farë stili italiano, man. Ha, Po, e kena kapatajena ndoshta. A din, e, la villa bella, e dojna jetën, A, ma. a njëti, a ki një në herë dikush që e merr bukën me Ty vete? pestik far. Ty pestik far. A din për çaj ai pullizmi në kryevepër që ajo ka më konë që aty. Kejt qokën një lujnë. Ke qokën me janë lunë. Kur kthehen pej pauzës ja binë një hamburger, a din kështë, ha e be qëto se. Kur bëse harroj njerë, pa thonë një profesor, që e tha nxënësa, tha nëse nuk i keni renet, ose nuk i keni kushtet, po fillore kjo, kallzoni, tha për fletore, se në vend tha shkolla ka, tha ja jep pa pare aty, tha veç do në mu lajmërue. Kush më lajmëru se? Unë u lajmërua. Bravo. I duket i vetmi në shkollë isha kona që isha lajmërue. A Se din, a than si me thonë, në ora 10, ki që të takohen që s'kan fletore, edhe vjen ai kurili e çel atë farë magazinën atë atë. Kur u bora 10, ti të thonë, ai kurili apo ina, jep ti presim ata tjerë. Du me Nuk ka cekë, tjerë, vlla çka. du me cekë që sa pa dorë për Gjermanisë, atë nuk mu doke ku me ditë çka, a din. A unë thash, a din, jo po do me shku ma vonë, mas orës mësimit mi thonë, profesor, a din, s'kam, s'kam për parë për fletor, po në orë mësimit i thash, man. Profesor, unë s'kam, thash, a bën një 3-4 fletor më mi thonë, ai. Njerë edhe ai met njerë, Su dash që tu po ne. okej. Ani tha se, ta bëj, s'është problem, tha. Vjen ma vonë i merr. O, man, shumë ka këshyrë në këtë klasë. Qa ke bo? Shumë keq, mama. Keq, edhe unita keq, edhe u koni asi momenti, man, që fort u ngushtova. Fort u ngushtova, sikur me shku në shitore, mos më të qela të gjomat, a din që si qërë, që jetë të qeste, ata të mrejnë të të këshyrë. Zë të bile bënë ndaj TikTok që janë. A din jetë të mas të para, të mas të para. E tu në ato raste, man, që ngushtohesh. Ose vetësia, man, se ti në Kosova ka, që e me asi cenzura. Po, more, a di ku kon? A di në soni që shku me lujt me atë qenin? Që aty u kon me senzor, man. E që, Ko, më ka lujt keq. që i të udhije, e të një të nërë drita. Po, jo, more. Ja nisë. Me bo gjeste, për më të kallë drita. Do janë me zhurë, man. Me zhurë me bo. Allo! Edhe të kallën. Jo, more, që aty në soni, man. Unë e tu pëshu me shkuru nal. A, e ki po, po, rreq ashtu, pro, qysh ke tu pëshu rri mos livrit? Jo, ja A urdhëri, po, ja nisa mu panikov. Bo me dure, u bo aty, lesh. Këtë në të sene ma që kushtohesh. Fort e kisha qitë një kamerë me po njerëz të bo gjeste. Pa leje, bre. E, të kthehemi që aty që ke të thonë, që kallzoj për fletorë, man. Po. E që kjo, që, se lidhet pak me psikologji, ma shumë ma then mu marrë me to. Herë do kur do, man, që kjo ka mu të shfaq si ma mas 30-40 vjete, të shfaqë një farë lloj traume që saj. Për qëto momente të vogla, man, që kur në është, nejse, e kam fjalën nëse se ki përpunu, kështu adin, me vetë vetën, shpirtnisht, adin, me bo, me përpunu, me kry. E kom përpunu, e kom gjujtë më, edhe nuk kom rast që ashtu. Unë e kom filli si dikur diçka që s'është marre, po. ata e kanë fillitën se është Ama ti po thu që tash ti ti pe din që të kanë këshyr kejt, qa pune? Po bëj man edhe një. Do më thonë e paske përjetu ai, që ai, të ai shoki i bankës më tha, e ja si ki se ta, të shumë këshyri man. A unë e disha që edhe i ka kushtet e rona. A ma e së lajmërue? Ai ma llom se ti. Ai ma llom se tash, më ma llom se unë mos e lajmërue. A unë si qërë aty? Qa ftyrë kjo për fletore, më se që Po man, për 40 cent u shite. Edhe ai ta ta çështë të kështu. Ai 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 garantu run shpit ma xhupit. E kam edhe një më të fortë. E kam edhe një më të fortë. Tani pator dimri. Edhe mes kisha jaknë të fortë dimrit. Edhe një Po veç një dëbut. Një çike dojës man. E ka pas një jakë pa ja u rrit e si bëjke mo. Ma dha mu. Mas luku. Me lula. Jo, ma me lula. Se me ai man ato men, i kona si Helly Hansen. Jo kon trashë ma kështu. Që ka që ka i ka pas. Ato jo kon për Siberi. Për Siberi. O, ma mja diti që ngjyrë ka pas. Ngjyrë vjollë të dhas, ma, atë kështu bash u dokte që për femna. A ue, tu ma thy kejt që s'ka me njët ma. Këtë jetë së shtu pe, pe gjonit. Kur ku marr, kur ku marr në shkollë, ma, oh, shumë kanë këshirë njerëz ku jemi të Para me në ma kurrili të ta bo. Ej, ej, ku je? Më të këllaj që poni, atë si do vetë ku i kin dresat, ku je të shkuar të shpia. Edhe që... Dresat, man. Edhe që ajo ko një moment që e kom thonë, okej, që kjo ndoket e pas na perceptu në më ndryshe se këta tjerë. Që në man, që të të garanti ki përpunu për që ata je sot milioner, mos harro. Fuck you. Ngoj, ngoj, hajde të rrok. O man, problemi është se, okej, u kon është gabim, po u ka majt Çka u kon gabim? Po u ka majt në zetë tash. Po gabim, o man, ngom vesh pak. Keto problemi, keto që shet. Po, a je kun me shitën? E, po, që të po du me dalë? Se mu pas kun, mu pas kun ti në e farë lafazani, që me kejt e qënë ha hu ha hi, edhe kejt njof, a ti di qysh, del për mita, kështu me, me nivel je për mita. Po, o, edhe cullak hajde, thojnë që i po, qarë për po, amo su, simbolizu për qëto sene. Se kum ditë më nxjerr me humor për qësaj. E po çto, po të çto po du me Tash nëse e shoh fëmia, çfarë man, një dost jam i ka thonë, ma muta se fëmijë s'ka. Muta, fëmijët janë mutat më të mëdha që ekzistojnë. Se s'din sherr, ata që ata për po. atë ta thonë. Nuk i mendojnë. Hiçja polla çysh po nihesh ti. Po. E ata si ta shohin që po të pengon që kësen, ata zuro man, atë bash atë. E kanë provu një 3-4 herë, e po që s'po dhez, edhe e lanë këtë atë qysh. Ha me diçka tjetër. A me pas po që po më dhem ose po më pengon ose unë prishin emocionalisht, atëherë të kishin hongër man. Që kjo mund ka ndodhur man kur i pata rrit seftë, kur i pata rrit flokt. Të mund tek e be man si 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 tu në unë basha dhe kisha pas shef një me se cili me pi kafe me thonë a, a jeni be normal be për një me. Mu qu ma se cili, se cili në klas 5 që atë e kena pas ma shumë asmëtar. Pse s'qohet ma se cili tu ma tesh bë thonë prej flok, prej flok. Me është në torte? Po, edhe qash mu bo presion ma ja kum fut me kajt në orë mësimit. Ma kanë lujt coachën tani disa vjet. Amo, o, është për me kesh, kesh. Është për me kesh, man. Amo, çfarë hamom arsimtare e mësuse je që pe, pengushton, qa po të pengon ty? Hajde mund me thonë, man, mund me thonë pas, e muj me kuptu kur thonë prej e thojt. Po, se për shkak higjienës. Po, ama flokë be, man, qa, qa po të nu, nu dhe ty? Ai nashta a din ju ka dok me me flokë kështu ju kon një var buçuveç, ju një var Ju kon një var pllavushë. Një var pllavushë, një var a din ju kum dok nashta ma jeshëm, e kur i kum rrit ju kum dok katastrofë, më kanë tek prej flok, prej flokt. Derisa më shtënë me kajt. O kun kjo para se me shtë me knu e Sinanin, a masi me knu Sinanin? Masi. Masi? A ala e mos ko viti i njëjtë garant. A me Sinanin ke dalë vilojës, apet. Jo, la masi. Ama shumë shumë e keq më atë pse pju gjush një fëmijës veç ashtu. Tash do na me bo një outing. Një outing? Po. Së në vish një, në vish një dost të din që të sen. Hmm. A këshyr podcastin ajo? Po e këshyr. Hmm. A vish aty ne pa ta kallzue. Hmm. A tash më ka 500 veta. Tash e kemi na pasën një test. Matematika, fizika, hiç si di vëlla. A di që hiç pa ta mësu, man. Bash hiç pa ta mësu. Edhe disha që qaj test, shumë kam më qu pesh për notat, për apo jes, apo ngelja, s'po ngelja, din, shumë më konë që një farë testi i keq. Qysh me dalë për kësaj situate, man, s'disha që me dalën. Pa ta po që po bjetë fik. çu të shpia. Mos luj koqe. Edhe fort e shita, man, e të bo kjamet. Tash, unë e s'le vreqë. Kur e kom një, u, thë në ambulantën. O, jo, për ambulancë jam e. U kthjella vetë, si jam për ambulancë. Mos e qërin ambulantën të veç shpia, po. Njëjtin sen man e kum bu. Veç e ne kum çu deri në fund. A, vetë me veti, kur erdha në shpi, o, bra, unë ko, që shika sa fort. Një, ataj, unë të mos e ditën, të më në që i ka testit, a e kisha në lukejt, e vëtë qysh, Ko. se, kur e thëmë një, a, tha testin sot, ora, ti shifsh. E pas ma përmen more qëto? Që ju mbo kishin përgatit mas tri fjalëve më ka ra të fik që ma ka shtia të shtagën që e shtin vesh. E kum kallzu që tho. Veç unë dej në ambulant pa ta shku, pa ta çu dej në fund. Ve, e, s'ka. Ide e mirë. Ja, po, kjo dhejs. S'na ngojnë ata mo që edhe Ja, që, kjo dhejs, që kjo dhejs, më. Mëson ja fëmijëve. Atë kjo xhokeri i fundit. Edhe dhejs. Edhe tash e kom vrejt vet, që fort e kom Më fal, e kom një shoqe man këtu, që ka pas me dhonë një test në fakultet, edhe u kone smut, edhe së e ka kalu vitin. Edhe ja ka marrë profesori i nati, aty me demek që me qëllim e ki bo, edhe guq problem, bile halo des sot mos kofsha gabim, Nëse ju kanë ndryshuar tani edhe situata e jetës më duket e kalon mo, mm -hmm. ama i ka met në gjys, veç pse atina ju ka duk që e ka bu me qëllim. Atina. Po valla. Vazhdo. Ja, rroba, këtë ishe me thonë, është. Shnosh beqia. Ja, rroba. Qa ko, qa s'ko? Ama po mërë Shqipnin, ama po mërë Kosovën. Po, bre. La të shkojnë ato dhejza. Nëse të shkëshyme, Edhe pak, po, s'po Nejse, gëzon, nejse, ma po fitoria e Kosovës ke super, amo fitoria e Shqipnisë ndaj Serbijës. Po, shumë fort ke. Ti Valla, be, zemra ma, mu ti- ka knoq. Ti qën ato kime të nalti qën. Veç qysh e hupi me man qaj në fund që atë rastin veç vet. Po ti more. Ja, ka pas rol të madh man qaj gol. Se kejt tjetër përshtypje ki kur të she 0-2, se sa 0-1. A din, thu që, u, mi nxi, pas ka fitua ma, ka konë Jo, ngusht. dyshi shko ma, Dyshi shko ma, ma, vule bindshëm, a din që po. ato i kështo natën e mirë. Veç vet. Fort ma ka thy be man, fort ma ka thy. Atë që ato janë ato momente që ta qi A, po, deri sa del një analist dhe thotë se dosh me bu Shqiponjën. a, ma mos më shërëlish. Ata non stop qa knojshin aty? Po më mos bomi si kërta. Jo po bomi. Jo, po bomi. Po bomi valla. Mos bom këtë këqe, jo po E, po bomi. po bomi valla. be, po bomi edhe na. Jo po bomi valla. Unë apet nuk pe kuptoj man, ku a, ku a problemi? I kujna? Flamurin ton peqet. Po po këto o, po ta kallzu more. Ata po knojnë Kosova Serbi, e ti vesh flamurin ton pe bën, edhe po është problema? Aty është i ardhi nati se kanë zbulu veç aton. Që aty janë të plasë, man. Se se kanë qitë të për një, po na jena konë Si po të ka rrok. Po bode. E pse për shembull një Rodrigo i Brazilit, Fa që mara atina ai i... Witzel, ai Po ata janë hajvana. Belgjikës. Leta. Ku e Witzel tash ti? Witzel atin ku ish? Hë. Në Mallorca. Po që? A Malaga. E, pff, Dikun Shqiponja është e jonja. Mos Dikun na- La Liga është. Kjo do të me bo patent. Jo po, po du me thonë, pse, a, ku, as ku ka problem për ata që pe bojnë, a veç na ku ka problem që pe bojnë. Po, po, Nejse, po, tja, ama që man, Serbi e kemi. UEFA dhe FIFA, Ma- Forti qakonën, E kom për me lon. qitë një organizat kundër tëmve. E kom lonë ma në futbollin për shkak që tyre. Po, po, seriozisht po. Shumë jo bo qysh baba dhe qysh thojnë këta mu boe. A debe, qyre man, EA Sports, fort ja kom pasi natë, EA Sports, sepse kur pas në qita si FIFA me Gaming Pass, e çpese, vish për me mjel pare. A dina, o dike, man. Ma sen, kur, ma sistem kazinojal, Se që ajo Gaming se, Passes, e, që i thojnë, që i thojnë mëre? E, foot, oh, jas nuk e di, ama që dush me pagu për me mujt me pas na fakër, se s'mundesh me pare ti me ble lojtar të fort, po dush me pas edhe shumë fat. Për që ata është kazino, se ti shtim pare si gjoja, edhe kur nuk e din cila kartë, cila Qa letër çelet, apo është Ronaldo me pace 98, a jo. një vjet ke investu që aty, del loja re dhe sen së me pinaton, Sensën me. pi fillimi janë nisa pet, edhe Sensu kjo është me. budallaki. Nejse, ku po du me dalë është që EA Sports ka pasën kontrat me FIFA-n, për shkak emrin me lon emrin FIFA në 23, 24, drejtat. drejtat, drejtat më janë marrë, edhe drejtat e ekipeve. Edhe kur ka skadu afati, tash e patën thonë deri në 2022 dhe 23 e kanë pasën, kanë dashur me bëu tash apet një kontratë të ri për 15 dhe 20 vjet e ardhshme. Edhe EA Sports ja ka ra skepën FIFA, Infantinos. Që se ata janë nisën me lyp ma shumë. Do të thonë dojshin ma shumë, ka thonë edhe shka, S'na duni. Qinë e nonën, unë e qes football club edhe u krye. Ai veç e ka bot imazhin e vet, man. Po, dhe. Ai edhe është i vetmi, okay, edhe Konami është ama sa është aq suksesshëm shokon atëre. Po, valla, gameplay në atëre ka pas shumë të fortë, po tani Atëre u ma nuk nalën. kon baba, ma tani dikur i hupi edhe mo, kush i bën konkurrencë tash e EA Sportsit? Nuk u kon, ama s'pe di be man Konami që PS-i, kur be nëse analizon, kur nuk u kon kështu taman e mirë. Po, ani, ma veç FIFA u ku ma lut e shpejt, keqe. ki mujt me ja fut pej gjy. Ama FIFA ku ma e S'u keqe. ku ma e keqe, man, u ku ma shtirë me lujt. Që ty u kon ta Edhe mirë. grafikën e ka pas ma të mirë, man. Konami. Jo, man. Po be ma me krahasu një me një, po. Jo be man, Po, vallaj. qatë kur nuk u kon vish Kosovë Konami, edhe kështu, përgjithësi u kon ma përhap Konami. Se sa FIFA. Okej, okej. Pik për ty. Ama, nuk u kon kur qa që mirë, man. Ani, mo Pe ku ma gjyshtës fushë që ja fut që gol. ma mirë qatë kohë sa pas. Po, ama s'ka pas kur fa licence. Po, e, po që me rryshe Red Devils me Blue Me, Devils. me Merseyside Red, me Merseyside Blue. Kush është qëta Blue, Evertoni, qia nonën. E tani e se zbuloj edhe e ke pas atë librin ku shkruaj ke çka është çka. Lojtarët më lesh. Po nes italian të ka pas krejt. Më duket Milano Interin e ka pasën. Barcelona e Real, veç këtu më duket Premier League-n se ka pasën edhe Bundesliga-n se ka pasën. Po, Me sa e dinë. ku marru edhe unë, ama s'e kam pas drejta. Ama po valla, bërllok man, futbolli, për që ata man e këmë lonë, kejtë s'po ma thënë me këshyrë, ma mi pe këshyri, pe këshyri formulat, se që aty bile pe di që aty është ashiqare, Për pare. që kush ka pare ma shumë, edhe pse ja kanë vënuar far budget capin që s'guxon asnjë ekip me shpenzu ma shumë se tjetra, ama ti tashti sa po je në nëqim me bind inxhinierin ma të fortin me arte ti. Ne. E nëse ai vjen te ti, ai vjen për pare. Që është? E ti tash dush me ja dal qysh e pagun ato, edhe je ma i suksesshëm. A në futboll, laba, laba, qa mor vesh me qëtë varin e mutit ta verë. Kjo është skandali ma i madh që ka ndodhur në herë. Kur gjë s'është që e ka njek atëherë Ballaki kur ka luajt Chelsea me Barcelonën për atë penalltien, e ka njek Ballaki në për Kejt fushë e fushën njek njek, atëherë. Edhe kur gjë s'është çaj skandal, çka është qa të ndodh me qëtë varë. Kur kush s'më bjen fije, ku e logjika e qëti varit. Jo, po a pet referi vendos. Pa ai nuk pe shejoj në jote për që ata kanë dalë kamera. Nuk mundesh mi alon dorë atij gjithçka. Ata i folin vesh, hej, që kjo situatë është pak adin, këshyre. Jo, jo, se unë e kum po. Po ta qimër e nonës se se ki po, mut. Sikur Spanja me Gjermaninë. Spanja me Gjermaninë, ajo. Kjo kon katastrofë. Ajo man. Ajo ka hoja. Hajde me të me ndodh dikun në ligë, nashta se sheki Po që kjo bota man shatë kon lojë. kon kampionat man. Ama gjysëm final, Gjysmë finale. a qerek. Jo, gjysmë finale u kon. Gjysëm, a? Po. Gjysëm finale, a ver. A çerek finale, si ti. Nëse u konën ekstrem lojë e madhe u kon. Kejt e kanë kqyrë. Likviduese u kon. Po. Edhe që aty atin, as mos me shku, as mos më lajmëru, nashta e lajmëru ata, po kjo s'ka shku. Po pse mos po shkon po këshyre be. Krim be, man, krim Ata është ai mot. Pse unë pse me majt përgjegjësien vete a ver? Pse më jalon vetes rrezikin që mos po gaboj? Shko më sa herë thirrin shko. Bile edhe mos më thirrish, thuj, a në rregull gjithçka, mos ndodhi diçka që se posh. Që pse pe man përgjegjësien veti? Ke po mikin a ver. Një A din, pyet- një- që kjo, që kjo ashiqare, hajde tash te peqesëm ashiqare shitjen edhe blerjen e lojve. Ti ma ndryshe Jo, qysh. si që po man. Kjo veç e kanë gjithë ashiqare, kur gjë tjetër. Tash një pyetje kam. Teoretikisht, me hecën Kosova dhe Shqipënia. Edhe me Miro me lujt kundër. Për ka një. Le të fito më i miri. Për me? Jo, isha normal që isha kun për Kosovën, man, ama apet kisha, nëse kish fitu Kosova, kisha festu prap me flamur Shqipënisë. Se di be man, mund nashta mund ngjyra e Shqipënisë mund të rrek më shumë. Po ngjyrat, e? Ama dy qysh, që ata dy qysh kur për shoh Shqiponjën këtu dy qysh shumë ma Ngjyra, man, ama tash ti me këshyr po ti identifikona më shumë me Shqipëninë se me Kosovën. historikisht, nëse këshyrëm që sa e ka mundësien Shqipënia me lujt në qëto play-offa, në qëto, okay. adin, në me, kur ken 2018, a ken, a morën pjesë? A, 16, a 18. Dy herë kanë marrë pjesë veç, deri tash. Po, një me, edhe herën e kaluar morë Po, dy Italinë herë- që... Po, dy herë kanë marrë pjesë. Kështë thonë e mujt Italinë, jo se mujti, po ja, Po, la nëse gollën edhe e një parë. gol të fortë, dhe shtimë Amo- 30 pak Dortmundin apo kështu. Po. Ani Dortmundin. O kon Dortmund. E, Saktë e di për shka pe din. Aaaa, për cilë si video të mia. He, he, he. E, Se di, po, e kisha nuk është Shqipnia më dok më shumë. Unë për veti po foli. Për shkak, vetëm për shkak që identifikona me Shqiponjë më shumë. Po dhe, po për që ata thash, unë jam për Kosovën, ama kisha festu me flamur Shqipnisë. Mm. Amo... S'pe di valla. Inshallah Ta kështu krejt që sa, që sa e kena drejtën na me lujt, nuk jena keq man, edhe Shumë mirë. çfarë talenta kena. Shumë mirë është. Atë Veç të para. veç të para valla. Muriqi ja ver. Duket si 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 Veç të para, veç me simbole atë njerë kisha këshyre me bo, diçka po s'mujna be të të simbole. Po me së po që të farë flamurat tonë, si, si, edhe nuk është identik, nuk është si, si po identifikona me që ato. Me ngjyrat të Ukrainës. ë? Po, qa, me që ato ngjyra, me që ato farë rrota, me që ato farë... E, s'po ma, që ata s'po ma thënë. Tash, tash e ki një ndres Kosovës, e ki një ndres Shqipnisë, normal që e ka për Shqipnisë. FFK shkruan atë. Po, FFK Ose të tash FFSH. ti me Çfarë do më thonë? Federa- Federata Futbollit Kosovës, pra. Tash paramenoj ti, me veç një ndres Kosovës, përveç ai Kosovës ose që aty Ballkana pak a shumë e din çfarë shteti e ki, ose nëse shkruan Kosovë, për mas më po di tash e çare. Po. A mos kështë se din tash e çka është, a Ja, ja, Bosnia, me a çit me çit flamur man, edhe m- Ash, u kur ta bo- vesh Shqipnisës, U bo mot. e din Albaner. Albaner, po. A din, s'ka aty pallit, man. Mm. Nëse, edhe tema tjetër e javës, u kryen zgjedhjet. Nëse shkun do balotazh, edhe do fitum, po mi hima shkurt se s'po du mi i fort ka politika kur gjë kërkujna. Se na sens dina veç ja fusëm, valon. Ama po du me thonën, e kom një një, një komedian gjerman. Edhe ai ka qitë një, një, një teori shumë të fortë për çdo zgjedhjet. Ai folke për Gjermani, se më shumë i përket Gjermanisë, ama si teori nuk më do ke keq, man. Thojke që nëse shkojmë me votue, me pas pleq drejt vote ma pak se trit. Do me thonë, koeficienta e plakit, mos më konë, do me thonë, do më konën dy pleq, ose varet për moshës, fa moshë kanë, që miro, më shembull tash nëse janë shumë vjetër, miro tre votat pleqve sa një një 18-19 vjeçarit. Kvoti apo thu se si bastore me bua? Me bo si me kvota. Për shkak se 1.7. Ngo tash, e, se kishke keq, ma sa unë thash, qa, pse pja fut pa lidhje. Se tha çaj plakë, tha tash për shembull po thonë i ka 80 vjet ose i ka 75 vjet. Ai me çat vende, vendimin e vet që ka vendos me votu çat parti, Tan jetën. jeton është edhe 5 vjet. Me çat far pasojë që asaj. A ky 18 vjeçari ka me jetu me çat pasojë tan jetën e vet. Kështu që nëse 18 vjeçari voton, me pas për shembull 100% votën, a për shembull në një 75 vjeçar me pas për shembull 25-50%. Një njoftën që më thonë, tre pleq për një tri. Ja, s'pe di vallai man, është një farë mu, mu kon çashtu, mu bo çashtu, e, ki me pas mënyra tjera që apet s'ka me funksionu që kjo, që po thu ti. Sepse plaki që po thu ti në atë rast, çfarë interesi ka ai me kështu që mi dol penzia sa më e mirë, apo? Po. Tash normal që e voton ato, Që që e- plan programin e atina që thot, na kena me dhonë që kaq për penzia. Çashtë, Po. A mund shpinë kojna 18 vjeçari, thot, ka dalë aty se unë me tatim temin të pja mundëson atina. Qashtë. Po, në rregull, ama kjo është cikli është ashtu, edhe dikush tjetër për ty ka me pagu dikur. Ama është shumë konflikt interesi këtu man. Po konflikt interesi, apo tash më ta thash, kjo e tha për Gjermani se tha interes këtu ma shumë pleq ka ma se tri. Apo të qysh. Po. E tash që këta shumica votojnë çat parti që ja thanë atyve, aty që të po shkojnë poshtë man. Po. A din, do më thonë, interesi i trive është shumë i vogël se sa interesi i pleqve, do më thonë se këta e ma shumë. E normal tash nëse del një parti e thot ke me hyj për penzinë, a normal që çata në a nasha plan programi krejt tjetër në mot, se më thonë s'kam investue në shkollime, thashëm tha, ai tani voton çaton, e ti tani tan jetën dush me me, me jetu me çat far pasojë çatë vetë pleqve. Ata veç ata 50 edhe hecin man. Amo, a po thu që pleq në ashtë si ngojnë, qëre pleq, man, kur gjë sa shumë doket, e, kur të bëhesh bab, çka është, qysh thojnë, pleq kur bëhen me, me nipa mesa, man. Kur fëmijët e me- vet bëjnë fëmijë, më doket që ajo ish kulmi i kënaqësisë. Po. Po derdhsh. Amo, Po du me thonë, ku po du me dalë është, çka nëse, nëse 18 vjeçari thot, o gjysh, ngom, qështu qështu është puna. Ai, që kjo parti, që e ke votu ti të jetën, nuk është më ma e mira. Qyre, qëto është gabim, qëto është gabim, qëto është gabim, keq të premtime nuk pin ujë. Mm -hmm. Mos e jep votën këtij në daç të mirën tem. Po. Apo thu që nuk i ngojna? Qyre man, tash Nësi... apet po kthehna për Kosovë. Na jena shumë të lidhë me parti, sidomos gjenerata e vjetër. Të tash që sa njeri në njef që o konë hëndë dole LDK dhe se ka ndru kurrë. Se i ka meqë ashtu. Babe, babgjysh. Babe, babgjysh. Sa njeri në njef që PDK se ka ndru kurrë, man. Gjithë u konë lloç, kur asfalt, kur mos post. E që ta është problemi që a që ta votojnë, a që ta ta lënë pasojnë ty. Tash s'po më thon për vetëvendosje, se për shembull se është nuk u kon parti çaq e vjetër, mirë po edhe tash i ki do militantat vetëvendosje, se ndrojnë, o se ndrojnë o krye. A nuk e kshyrin plan programin. A o kanë, a o kanë okay. gjithë e nxjerr jashtë se luj. A? A o kanë gjithë nxjerr jashtë se luj. Jo, këto Gjakovën e marrin këta më duket gjithë. Gjakovën. Veç se ai gorë bëj. Veç se be vllavit po Beni. Veç veç e partiu kur që kurse kom votuar, ama s'm ka rënë rasti kur. Se si i Gjakovës. Se me Gjakovës. Ama ama as po a, a pe, pe kupton që teorinë që po thon. Unë po të kuptoj man. Ama tash ti nëse kthehemi në Palc. Po. Ti, aty ke palca. Po. Ku ka problemi i gjithë kësaj? Ku fillon problemi? Te premtimet e rreme. Te demokracia, man. Vallaj, man, nuk ka shmo të pi ujë A, po thuj kam rri kulmin e vetë, a? Menoj që po, man. E, a din, jo tash ti me dalë tjetër çka, me diçka e re, ama shumë ka nevoj m'ja dhonë një, një kahje pak ma, që me thonë, m'ja përmisu pak kufi, po, ka, ka, mi qitë kufi të ri, po, mi hap do sene tjera, mi hap do kufi do mi mshel. Po, nuk është më up to date, man. Nuk është tu përshtat. Po atëherë ke pas dy parti, man. Ha? Parti djath, parti të majtë. Jo, unë për demokraci po do më thonë që që më thonë, gjithë fiton, shpesh herë fitojnë partitë, që në faktikisht din me rrajt më mirë. Din me rrajt më mirë, nuk kanë nuk punojnë, nuk kanë plan program të mirë e sene, po rrallë dikush i kupton ose e ja qet gishtin ose i analizon a a po pin ujë që që po thot. Po veç e ngon, a fort ka fol që to, që ti kam ja dhon votën. E po çka është demokracia man? Vota e lirë, drejtat e lirë, unë tash s'po them mos më kon vota e lirë. Ama ti që po thu që kjo pleq me të ri, Që tu be man poshtë. Jo, ai si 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 thelb nuk e ka keq man. Ai si thelb se ai po jeton më shumë me çfarë pasojë. Po se ka keq ama kjo garant me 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 shtin me mu munu me shtin fuqi që ti ide. 18 herë bjen pe kushtetute. Po bjen, ama para më tash me nis pe çetashtit. Ti si i ri, ty edhe ty të ndryshohet koeficienti. Do të thonë nëse ja ke nis me 100%, edhe ti ke me rona hen çat far 25%, apo të qysh. Se ti vjen të vjetrue. Okej. Okay. Thonë, a mund tash me thon, me thon pleq ti me 18 vjet po din çka mirë çka keq, si ta rroke një. Po, ama po unë për të ardhmen tem po po, a unë për të ardhmen tem po foli. Po ti dy lidhje se kibe? Po se kam po. Ti as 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 një zanat se ke kry qysh duhet. As po, me punu s'do me punu. Ama veç pak man, edhe pleq tani ngurron ato farsenet e vjetër që mendojnë që din ama faktikisht nuk janë të ecë me kokë, ka ecë. A mund ti Ti që thash ti, a, a, a ki naj farë, që me thonë, a mund është mu pështet në rinin e sotit, a? Po e kom fjalën për Po se i ka hup interesimi, man. Po po dhe. Qërë, man, unë E tash ti ja me ngu që ato që është ma mirë me votua? A e këshyn TikTok dikon që po fol ka fort dhe thot që qëto do të me votua? Unë gjithmonë jam kon interesuar për politikë. Do të thonë si i ri më ka interesuar politika gjithmonë. Tash është problemi man që nuk ki make mo, nuk ki bën një njeri që e thot që aton që e bën. U tha u bë. A njefti naj politikan, një veç Kosovës, që që Shqipnisë, internacional që të kalonën, ke thonë, ue, që kjo ku ka nënshim? Cili është i fundit që mund me thonë ti si politikan që thu, që kjo halal i kofta, e pas ka meritue. Mm, Vallaj, më zunë në ngosht që do. Pse s'ki? Nuk e ki në një që thot, U bo që kjo. Po po për se është puna shumë ma thellë se që menojnë na. Në Afrikë e ki një... Sa do që jeti punëtor i mirë, ki, si t'jesh në qatë pozit, janë do sene. Janë do sene që si ki qare pa i bo, se je në qatë pozit, e qaja pozit ku jeti, qaja karrik, e, e ka një farë baze që ti se ki qare po tash po pa i qasaj gore. E po që po thuti, ka, ka hup fuqia demokracisë, tash si i ri, kur e din që qëto, ose që tash moshën toman, Që sa votojna, votojna, votojna dhe po e shef që faktikisht kurgjë s'po ndryshon veç fytyra po ndrohen. Mm -hmm. A din, ky po hyp, ky po, ama faktikisht kështu kurgjë s'po ndryshon. Po çka me votu tani mo? Po që kjo do është që kjo problemi po kryesor. Po çka me dalë në zgjedhje tani? Që kjo problemi kryesor në Gjermani man për momentin. Politik ma do, politikana ma do në histori s'ka pas, man. Në histori s'ka pas. Këshyri djathtit, Mot. katastrofë. Këshyri të majtit, po ta ikin të rumli me çka mirën. Jo, sot po du me, sot po ndina burmashin, edhe do të m'ja dhon drejtën, mu nisa si Edhe burmashin. vetë cilat për mashinës du me pas. Po, do të me pas si për burmashin. Po si sport jo. Ha? Po, Me po si dhe, sport, on. tani e këshyr mesin, edhe këta do farë, as vetë s'pëdin. Katastrofë, man. Katastrofë. Po, është si Kosovë, man. Që tash që gara, që man, një pikë gara ma interesant që i kum pa në herë, o kon gara për Mitrovicën. A di sa është dallimi i votave pari mes dytit? Pa lësë një. Jo, për emrin Kejt. militar. Ha? Prafërsisht, jo një këtë votat për një për çdo, tash vinë edhe ato të jashta, mo kur jo një që të herat e parë. A di Po. sa kon dallimi mes parë dhe dytit? Jo. Për 28 vota, man. 28 vota. 28 vota Me diasporës, a? pa diasporë, amo që tu që tash që i kanë votu, 28 vota e dojnë të parin për dytit. Ue. Për dëkëm për vetëvendosës. Ue. Shumë garë ngushtë është. Shumë garë, Ah, Faton Peci. Allah, unë jam për Faton Pecin. shumë garë ngushtë është. Tash paramendoje çka kanë bue. Ky exit polli që është, e këto far e, organizata që e masin impulsin e zgjedhjeve, e, thashëm tho, të dhonën fake data që këshe e dha PDK, e hecën PDK, edhe me A, që, 28 ma shumë PDK i ka pas, a? jo, ata thanë që 50%, që do të thonë as, as balotazh. Jo, ma që ato gjaj dallimi 28 vota që thonë. që po, Kush ka pas ma PDK shumë? ka ma shumë. PDK. Nëse tash vinë edhe këtu diasporës, dhe thashëm, po, edhe hala nuk u krya mo, por 28 vota është dallimi man. Aha. 28 njerëz që kanë vendosën që çai është i pari. Një ma hallë. A deri deri në ora derisa deri në ora 10, këtë thoshin që PDK ka me ecë me pa balotazh. Mhm. Ky Qysh me desinformat, në ora 10? Farë ora 10? Më gjesa? më thonë 10 mbrëmjes, Aha. i din e kanë vot, e kanë e kanë një votat e para. A këta pi 6 5 më 6 thoshin që PDK e heci man. Edhe Faton Pecin ngeli. Do të thonë E çka arrin me qëtë propagandë? propagandë aton që me shtire që ta të fundit, të nëse janë nis herët, thu, o, be, s'pe jap fe, ti, si të thotin se s'pe jap leka, s'pe jap PDK-s, ose adin, Jo, po qysh? manipulon manifarone. Ja, be, man. Mo, o man, që ta që s'kan kandidat që duhet, manipulohen me që sene. Tash ti që të për shembull, Ti e ki një arsye pse po ja jep njënit e s'po ja jep tjetrit. E tash ti vesh pse po menon që Po po dikush hup ja tash e- jep tjetrit, ha? Po. Ani, ose po jo, s'del po hiç, qëre. ose s'del hiç, E, po- ose s'del hiç. Okej, që kjo është keq. Po thu, hajtë se që, pas ka upse, pas ka upse, më A, po rri që të në shtëpi. Po dhe, s'po dal hiç. Po, farë. E që kjo është manipulim i votuesit. E kush i kjo- ka bo që në manipulime? E po tash që kjo ma që që më pengon mas shumë ti. Që kjo që luj kejt tani që pse be kom be kom be do në kështu me bo budall. Kejt dolën aty. Me far Berat Buzhala, me kë Ermal Panduri, me atë far harrova të klan Kosovës atë plakë që thoi ke ka kthy Kadri Veseli për helikopterit. S'po njësh. Nejse, edhe çaj, edhe ajo është një far një far ku për leshim shkon. Ermal Panduri, mule nesër me kur e pa çfarë çfarë gabimi far fut me drastike kanë bue, tash që ja lon fajt exit pollit, pse jo keni gabu kështu, a të mos i lon fajt vetvetes. Të mos ja lon fajt analistëve vet, po të kështu gjithmonë të ja shty fajt dikun tjetër që kështu. Po, de. Na, me datat e këtyre jena marr po. Po de. Po ti o ti veç, ti gjithë e keni ditë që ka gabime çfarë far numre, në çfarë far, ç'më thonë bre. Vlerësim. Çfarë far vlerësimi, po. Pse po ja fut? Pse po ma manipulon? E tani po na shon analiza, po na shon, po, vet po lypni be? Mm. S'po një be real? Si s'po një real? Ani ata thonë neve shpe komentojnë. Po, komentime më që po Po e njëjta be ma si cancel culture? Po. Johnny Deppin, a ti ku ke pes, u qun kejt bota, a ti ku ke kështu, po ka dalë be pritë një Shumë se ran vendimin, tok, po, ti bimi në na, po, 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 qa, po, pretni, mos jepni zor. Kur ka ra Johnny Deppin tok, edhe unë jam kon aty, edhe i kum sillun. Se, ta ikin trunin në verë. Unë apet po thom, o, veç të para ne qkon. Nëse Ne se botë, s'deshëm i botë. për politik, edhe desha me thonë që edhe na gjithë po ankomi që mos me menimin po anon me një farë one, edhe na po anojna na me një farë one, se po manipulojna mirë, po na pedhojna atë menimin tonë. Kështu Na që nuk jena eksperta, na veç ajgare fuck bojna it, apet për të cekmi Kur që gjë nuk është për seriozit. Një sen, Diçka, nëse një sekond pengon diçka thu, a që kjo s'ka në rregull, veç kthej në fillim lexoje çat tekstin edhe në rregull jena. një sen i përditshëm që më ka rënë symen. Për cekë se Çfarë be kum dash mu i erdhën fundit. Po be man, a përgatit me be veç të si pyetje be man mi him. Del ku del. Po edhe që tash në. Hajde. E po më përgatit një Një. ose dy. Oh. Një sen i përditshëm që më shkon një man. Ama shoh ditë për ditë. Që ta man fitness, kur që që po shkon në ushtrime fitness, ata tipat man, ase baballar zakonisht, që veshën be për 4-5 ditë që vinë fitness, aty kështu, edhe e lojnë, mas 4-5 ditë e lojnë, me ndrejnë e pet, amo veshën be me tesha, kështu, atë ase shark, ose gorilla sports, atë që as unë s'kom kur, kur s'kom pas që asi, Under Armour. Po, që asi, full përgatit janë, man. Full përgatit janë. Edhe, edhe zakonisht pak më ngushtë janë veshë se duhen, si del borë, këtë gjë, ah. Edhe i dhojnë zorbe aty, thom, po vlla çka, do, do trener ka të vjetra mi pas veshën, kështë e kry punë, aty, si, si, sikur ata, ose ata në Kosovë, kur shkojshim nëpër terminet futbollit, që vishin të pregatit me Çto kishte e thonë? Tesha të Realit, poshte, nalt edhe çerapat i ka pas të Realit, man, plus edhe Adidas patikat i ka pasën. Gjithë që ata që janë konë ma të mas fortit për gadit, kur s'janë konë ma të mirë. Ma të mirë janë konë gjithë që ata që e kanë ardhë si, si të shkym, si... Ose ata janë shky. Po, dhe ata janë shky. Që të kena pas, kur janë konë në ekip të futbollit, u konë njoni aver, ai baba vet pare, po këtë dy lidhje be. Hiq be. O, as me hec be man, a din, ti nga me be man, nga me, në, ta, në prekje të parë me topin, unë e vrej, a din me lujt që kjo as din, a ka tru për futboll, as ka. Ai, si, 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 kur ta trem shpullin, man, që ashtu nga i ke, ta, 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 po. Ama gjithë i ka pas ndresat, kopaqat, matrejat, plus tani a din, Vike baba vet ka njerë me këshyre e shtishin ato me lujt, katastrofa e zotit e shtishin me lujt. Po, Atë bash në lojë të ligës, ku Ajo dim kon shumë. sponsori i ndrezave. Pas baba i gane, be. Që e be man, ma pat, ma pat dhi pak atë farë undrën. E Edhe futbollistit. gjithmonë ja kisha preferuar secilit, secilit kur shkon në fitness. Nga një be. Që të fa gym shorka e thashëm tho, si t'janë të najlonit, gjuni nuk janë për fitness ato. O era përgjgjen mas dy herë që ke qu diçka ron. Meni majicat pa mukë të man. Pa muki nuk i vjen era. Le këtu janë aerosin e kanë të mirë. Që thojnë anglisht pa mukin? Pamuk. Ama në fund me C, a din. Pamuk. Le ato se era moti vjen. Pamuk. Ato krye. Nuk i vjen ato. S'ka se ma të mirë. Seriozisht po. Po, da. Unë e këshyri, kur s'kom pas këtë farë çfinqi, çfinqi, veç au kon majica pamuk që ta ngrej njerëzën. E ja si e lën njerëzën me dal jashtë. Tani hajde në të mytë tjetër me erën tonë, që janë anë. Tash na edhe na mërgjin me qinë me pamuka? Na e na e qesim me panja sheqer. Një kushi jeme e ka emrin një, e ka është turk, e ka një qen të vogël, e ka emrin Pamuk. Pamuk? Si, si Pamuk. Sa ta Pamuk. Ne na pyetëm e kena marr Pamuk. Pamuk e ka emrin. Si si Pamuk është. Në ka beshtin vesh. Edhe është lyp qinon ai qen, ai po çta qen të vogël, ma se afet e qesh në qenin Sa loj. mirë që e Lypim po. një qi nonën, ai qi qi qisin kanune. Edhe që e jetë guja. A ku ti afrohesh tani le ik. Ta si chihuahua të mutit. U desh me përmend qenin, edhe porno, u kry tash fal. Sa të voglit bash grushta, edhe ma tegrit janë ai gjithë. Gjithë është ti më është i fillë. Po, dhe, ata për felt, që në Ua! Edhe ishin të bo. A e mërëtëm kona? Hë? A e mërëtëm Po, kona? ma ne kena ka për ty apet. Shumë, a? Po, një 10 minuta, po. Një dhejta? Po. Alright. Uh, hajde thuj do fjalë të fundit. Dy fjalë mira dije. O, një thash, mos vesh një najlon. Po s'shkon në ushtrime kërkush më me këtë. Ti developera. Ke gishta chipsa i kanë. E një me, a kena thonë be një me Alonën, sa tjera të folë që të emrin epizodës? Po dhe po tani e la me harrum. Do mi ckoja be ma shumë jam të musil që të pare. Pickoja, se ketë moshkën ishin. Po. Po shumë unë me zveti. Po kena thonë be man, po tani... Që shpjellë në që se tash emrin? Hajde, jepje. Ama jo në, në një si palidhe që se kliko kërkush, apo kupton? A po lep shumë të. Po po dhe, po jo jo, apet, tani, për çka folëm? Ku e kena transkriptin? Ti dalë. Ja se di, harru, nëse. Për çka folëm? Ja ta shpejtë mas, tash. Ani. Edhe që to le ma mu, veç mos tani. Na ka rot fekt. Na ka rot fekt. E, mirë që ke. Këtë liu, çka ka ndodhur, çka ka ndodhur, na veç thojnë. Një shumë fillor. Ani çka ka ka të nejse. Ne karot. Tim tjetër. Se bëjmë. Okej. Ë, çështu? Juve ju urojna një start të javës të këndshme, se nesër e hënë është. Edhe Shqipëria! Kosova! Po, e, a e po feedbackun për tesha? Për merch. Nuk shë thonë kresja, man. 40 apo më? Po, re, që ata më bere që të versën. Ja, po, kisha... E, qef, shumë të madh. A më këshyrëm. Okej, dokej. Smokey. A di çka për në fund, po du me dhoni vajzllak. Ose ti. O valla, man, unë jap e vajzllaka shumë të mira. Për shembull, Hajde. që thash, unë, kë- ajo pika e fundit që më jet në brek. Ajo që thash, kur pshua. Po. Po të thashme, më dush me ndrytë si zhab. Po, okej, edhe A din edhe, edhe, ai, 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 edhe një ser man që e kom për mësum. Njerëz që vesin brek të bardh, man. Shumë ja kom inati. A si break bar, si Walter White, a? A si mo, a me ata s'foli, me që se njerëz nuk komunikoj. Apo Qa thu ti tash që na kur shkojna atje në Amsterdam, mu don me don ai dosti jote, edhe qysh jena tu bo ma vesh vesh kur del pi bën. Ej, a di mu çam ka rënë me me, me dole me çasi break. Ai man, ai Çka? vesh me mu e ka fit. Po. a? Përshëndes. Qa? Qa po do më shqit me çato brek të bardha atë? Qysh qa që Paqlak, paqte? Paqlak, ma. Paqa. Po. Do të thonë, a s'ki hiç? Veç, veç pse ti ma se ki kontroll për qatë pikë, tjerët nuk i kanë ato probleme. Edhe që të pëcekë për Një ish femën, njerë, mi pat folën, Pse as është femën mua? ne, s'është e jemi, jo. O, bo trans. U bo trans, tash. U bo po qovër. A mujnë femna mu bo trans, a? Po, mëre. A si thujnë veç moshkë kur bon femna trans, a? Jo, më kanë edhe femna që bon transa kështu. Po, a? Okej. Mi pat folën kështu si, si, pas se ja kom për të linja, po sheva hiç se di që ja kom, mi pat folën një komplet brek, brek të bardha, man. Ue. A te me që më kështu me që të brek të bardha. A që si kemi vesh tani, a? Ai tha normal, tha, dhe, tha, se i kom për tha shumë dogu të rinë brek të bardha meshkuj të fort edhe kishke qef mi vesh. Oh, shit. Unë e fort me, unë kështu isha mi vesh, se dysha, po si dihet me njeri, tha, dhe naj, naj pikcare, tha. Jo, be man. Jo, be man, u dash ma vonë me kallëzu në farë dise. Me di që më ka ndodhë. A din mëre, a dit që mi blejt e brekt. Kur shkova në shmet, më kanë fluk do qenë. Edhe jam gjujtë, Ja, jo, jam jo, isha për ma në më kapën për brek. A, kem të më shky, kem të më shky, a vëllash brek, vëllaj. S'di ku me di qenë budallë ishin konë. Jo, atë që rishë se pash veshtë di që pikove. Kishin se mi vnu. Që se përmena o do këshin. Me zit mi avë prej, edhe. Batmana White. Jo, për se njerësh në... A ki po qenë së një kapuç, man, se s'kan ku i nujnë vesht. Boksericat janë kapuç të qeme. Mirë, ki. Mu ma thënë, e qenë me marrë mi vnu patika të vogla. A ki po qysh i ecin tani, nuk din as me hi, i morin kum. Edhe pula, edhe pula të luj. Hey, Kështu që, ah, që, që, që për fund. Okej. Cili emën i kafshëve shqip pëlqen mas shumë ti? Peshka qenë. Jo, pe përmisoj pyetjen. Cili emën i kafshës është e kallzon mas miri çka është? Luan. Jo. Luan është emën. Luan. Jo. Hajde edhe një. Bas. Knusi. Man. Pse? Knus. Këndues. Knus. E, shumë i bu një farë, një farë, më si kresh. Shumë. Shumë i bu. Unë e më si kresh, kështu. Këndues. Të njëjtin kurs jena të shku. Jena të shku. E, se, së pas ka shku venja kur që ta. Shumë, shumë emën i fort. Ata shti, na i thojna knus. Këta të Shqipërisë tash, a do të mi thonë kënduesi? Kemi ca pula, ca këndues. Gjilet, e thënë. Oh, shit! Shit! Gjela. Bile gjeli është me gramatik. Po, do të ifsha gramatik. po dhe, gjel. Ja shto një bë dhe një gjel. Po, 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 të të një pyetje. Kënum si Njun, njuni, pre, njuna prej fëmijëve të me të halla plak, ma bori pyetjen, qysh bëhet, qysh bëhet pula, thash prej vojës. Po tha voja e bën pulën. Ja nisi këtë pyetje ma bërë. Polemiki, ja? Po kush është i pari, a voja a pula? E thash. Që kjo është pyetje filozofike. Ajtë mos më shërdha. Tu nervozu në fëmijë kur s'din vetë. Po seriozisht po. Ecë më shkar lujt atje në dhomë. Si këtë tani qysh bëhet patligjoni pi farës? E ku e merr farën pi patligjonit? E qysh bëhet patligjoni pi farës? E po Po cila ku e para man? Po. dhe. Kështu me, me fjalë të fundit, me, me këto fjalë, pe përfundojmë. Me si fore, ku e bë, kur ta bë knu si vojën tavan, ku bjena, ja thonë të majtë, në kulëm. Unë menoj të majtë, man. Okay. Qatë ditë, kur të shumë një knus të e bo, keme, keme po. Okej. Që edhe knusat kishin jetë me qeni shoqat me u bo gejuca. Me donë. Edhe tani e kanë enin knojse. Hej, më e man që po thotë gejuca, kish marrë të ka shumë gejuca, më. Luana gejuca më kish. Po më e kena rrejkit tu pa në një. A i kena rreja? A i kena rrej që Luana ka gejuca? Po Luana jo, ama Po, kafshë që shumë, bojnë po, mes s'ka veti. dalë pi huj, tha. E kum pa një një incizim qëtu një dokumentar, ajo, ajo, gangbang, po ishin tre Luana që Po qenë më në rrijet. Problemi më edhe vllazni ishin konën. Jo, bë. Ata edhe incest, edhe pederizm full më të boje. Nëse incest nuk i pedera. Ha? Incest më shumë më themën. Po nëse po mana ata ata vllazni, që të bëjnë rrit bashkë edhe po qihen bashkë tash. Po tash ti që tash je tu e qetë një hipotezë të ri. Ja, kjo tema e gati, e lujna për në herë tjetër. Për turqit be man. Edhe një serial i ri ka dorë man. Monster. S'di e ke kështu ka Netflixin e herë? S'po kom ku valla hiç. Si Ky Black Mirror më ka mbetë në gjysmë. Nëse Monster është man, janë tri kësi farë shtafla që i thonë tash tin. Sezone. Sezona, bravo. Edhe tash si cilën sezon e kije një killer serik ndryshëm, që janë konë vërtet. I pari kon Jeffrey Dahmer, i dyti janë konë ata vllaznia që e kanë myt prinde vet. Gonzales. A pe din se spanjoll diçka kanë konë, se di që kanë pas emër, Po The Gonzales Brothers. Po, që ata i kanë qitën, edhe i treti është tash Ed Gein. Man, Ta ikin trunin. që kjo, Ed, që kjo e fundit, man, seriozisht, shumë serial i ronë, po, man. Menzi e kum qitë fundin. Peqetina ishin inspirue, ky filmi Psycho që është, i viteve 60-ta, Po, aha. Peqetina u inspirue, edhe Texas Chainsaw Massacre Peqetina u inspirue. A di pse? Se ka shku ka marrë gjenaze, i nxjerrë pi vorret, ja preki fytyrat e ja vnojke vetvetes kështu. Oh, shit. A nej, s'pas ka myt kërkon. Mora dhe ka mytën, po e ka po, edhe një fetish edhe i qiki gjenazet, man. A, dhe me qia. O man, o, po, qëtu, qëtu më qoj këtu ja. Shumë konë serial i ronë, man. Po, me nxia kum qitë fundin. Ku, para më në, më ne. Sa herë t'ja fuq tu hallakat era më shumë. O, man, aty që ti ke qyri era aty mrena, Ta ma. hojnë, ka të mrena kryma, ta hojnë bylbylin. Po, ka luj keq. I ka po edhe kryma E pat të bohe tani, e pat bunja, e pat bunja si kostumit me, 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 e ka kepë, me, se o kon trans, o kon, ai, o kon mashkull, me majke vetës femën. Tu vesha si far likur përmet femnave me cica, thashë kcejke aty. Oh! Të kthyme prap, kaleshi, po menoj kamishi. Kamishi, po. Jo be kështu i kthej mo. Para më të bo karrika me likur të njerëzve. I do ke aty cica, i do ke aty likur. Ja, pes, Ja, çaj ke i ta ron. ikin trunin. I ron. E kështu i mirë ke i bo me kështu e faraktor të fortë ka pas ama për mu pak i ron ke çaj. Nëse. Fantëm të shajzën. Qysh du? E përshëndes. Shimi. Pa ta cokë nuk e kry epizodin me i qino. Beate. Nonën, ale. Kajo. Qka po dojm, na po thojm, e qka stojnë as thojm, edhe me na shon ju dojm.